bëtë për filma e në E, këtu asë nuk në alikan me hime, vajmi Qërë shkru më ka po kitë Kitë Mahalla, ka të një shkabit të This is the burning neighborhood. Interesante, huh? Wow, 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 wow. Hey, po kjo dhe e reja kana kombo ti. Se këshirë këto cementat e reja kana. Flori kana I ri. Look, the cars. Burned down. Wow. Wow. Interesante, huh? E që kjo kanat pëse në kanë hip I kanë hip hotelet këto rrethinës This is unbelievable. Look at this.